Hava dhe nas... Aty në ekspozit s'kishtë bë, s'ka vend aty. Jo, bëshfar ato e kësha lënë, dhe më thonë, në i faqe këjtë aty atë 4-ën, 5-ën, parënësishme. Kusht për? Ok, falë. Canaj, canaj si duken këto videot, sepse do t'a kemi një tjetër LDK, e ka, e ka nisu, ka nisu me prodhimin e videove. A bu? Dhe jam, jemi shumë kurështar të dim. Jo, e video... linja e LDK. Jo, pa jo, e LDK së është o matosh. A mo ajtë se, ju dhojt a gjami janë këta. Kur si partin bushtet, merësh me kësa tema, shë nuk e di atë herë ku të qënë. Mu po mduket nga njësin ndë një fushat para zgjedhore. Ata janë të këshit, na jemi të mirët, dhe sikur ky shtet kishë filluë me ardhjen e tyne me gjithçka. Do të thotë, shteti s'ka ekzistu, gjithçka ka qenë e shkatrume, edhe tashti na për regulojmë, e përmendën këta kolegë, tashti që edhe me shumë sende dhe pa vërtetë. Për shembull, ti jeni periudhë goxhat gjatë kohore, ke jetuar dhe vepruar edhe në Austri edhe në Gjermani. Kështu nuk bëhet? Pushteti atje s'ja u ka bëhë opozitës? Kur s'kom pa? S'kom pa ndonjë video kështu? Hera e parë që ndonjë montazh, ndonjë kështu? Kom jetu në Gjermani, në Austri, në Zvicër, po kështu s'kom pa? Je i befasuar, a? Absolutisht. Shala po thotë është normale dhe po thotë për vetëm për një gjë, si shte se gjithë në mirë, pjesa tjetër është në regullë. Qa jashtë arsujem se po thamë ma shumë pëmduke si kur me qenë na i farfushate para zgjedhore. Qa ka ndo një nuhatje? Ma shumë po ma qenë malin si me qenë farfushate para zgjedhore. Ndryshë zdi s'kom i dhe që shi i interpretaj. Jo, problemim, kjo zbojt për neve që i morën vërë. Kjo bojt për analfabet. Zoti Kulti para fushatës për zgjedhjet e para, jo për zgjedhjet e Katërmeç Kultit, ka pas thonë që duhet me llogarit një potencial në thojzë apo hem, rreth 20%, 40% popullit Kosovë që janë analfabet, prandaj duhet t'i mashtrojmë, duhet t'i bombardojmë me propagandë. Kjo është qalia e tij, s'është e jam, jo. Ata bojnë për, më falni shpreh, e bojnë për budallë, se bojnë për neve. Më falni. Ma tash 51% se mbudo. Ma tash pak gogja kështu agresive. Po nuk e di, unë nuk e di çka jo, ai ka thonë çfarë është, po mund. Ma tash i pe përmend qëllimin e. Po, po pavarësisht asaj tash. Sa i po tash ti megjithatë 51% popullatës të lodhën e kanë votu. Edhe jo 51% nuk mundet me thanë na që kanë qenë budall. E rëndësishme është nuk e thashun që janë 51% budall. E rëndësishme është ai ka thonë që janë 40% analfabet. E rëndësishme është një fakt tjetër, domethënë, fal që po ndërprej koleg. Domethënë investimi në energji alternative në 2019-ën ku kanë nënshkruar. Ky e paraqitje se suksesi. Apo den, domethënë kur është dështimi do të më pranu. Çfarë dështimi? Kur është merite tjetër kujt dush më pranu. Dështim thotë në fushën e energjetikës ka dështuar. Ka dështuar kapacitete. Ndërtimin e kapaciteteve kanë dështuar.